Unaza Shkozet Plepa vazhdon të jetë një nga akset rrugor që përcjell çdo ditë rrezikshmëri të lartë qoftë për drejtuesit e automjeteve, por edhe për këmbësorët të cilët duhet të kalojnë nga një krah në krahun tjetër. Në të gjithë gjatësinë e saj ekziston vetëm një mbikalim, ku disa këmbësorë zgjedhin të lëvizin mbi të, e për disa të tjerë fakti që ky mbikalim është disa kilometra larg i detyron ata të rrezikojnë jetën e tyre për të bërë kalesën në krahun tjetër. Madje, banorët tregojnë se janë dëshmitarë të dhjetra aksidenteve të ndodhura në këtë zonë, ku disa kanë rezultuar edhe fatal për jetën e kalimtarëve. Duhet të rregulluar semafori një rreth parë, edhe duhet bërë një urë që të kalojnë njerëzit. Kështu që duhet të rregulluar patjetër se njerëzit ikën, kanë ikur me mira aty, jo. Djemë të rinë e goca të reja. Po vështirë është, po që të bëjmë ne? Po, të rima ne ose këne. Ndisë që me tronë, po vetëm me në jonë që marim gudzimi që kalojnë këtë rrugë, se në se. Kalojt fare, është shumë e fërshurë. Allah të në forë, një punojnë, një s'punojnë. Të të shë imbi kalojnë të partën, të shkojnë, po dhe që unë jam i madhë, po vinë ata fmit e shkollës, nuk kalojnë të të fare. Nuk di që bëhesu. Ja, urdo, kalo. E njëta gjë është, si në verë dhe në dimër. Ky nuk është i vetmi problem që mund të hasësh në këtë aks rrugor me 4 korsi. Tre kryqëzime përgjatë Unazës, Shkozet, Plepa, u mbyllën nga autoritetet për shkak se ishin kthyer në burim aksidentesh. Në këtë mënyrë, në të gjithë gjatësinë e këtij aksi funksionon vetëm një kryqëzim, tek i cili qindra automjete duhet të kthehen për të hyrë në zonën e plazhit apo edhe e kundërta, automjete të cilët dalin nga zona e plazhit për të marrë Unazën. Fluksi i lartë i lëvizjes së automjeteve, si edhe i këmbësorëve, shtohet ndjeshëm gjatë pushimeve verore. Prezenca e disa kryqëzimeve, por ku vetëm një prej tyre është funksional, që orienton vazhdimisht drejtuesit e automjeteve. Ky kryqëzim që shihni në pamje është i vetmi në të gjithë gjatësinë e Unazës Shkozet Plepa, dhe të gjithë mund ta marrin në mend se çfarë muje mund të shkaktohet në këtë zonë, kaq të mbipopulluar të paktën gjatë stinës së verës.